Selam aleikum. Atë ngjehet se vap namazi pa agjerim. Wa alaikum assalam wa rahmetullah. Ke kry një shtyllë të islamit, shtyllën më të rëndësishme pas shahadetit. Një njeri mund t'jetë sëmur, ka smundje kronike, nuk agjeron, namazin e fal. Dhe për agjerimin, pra ushqen të varfër, dikush fal namazin, po akoma nuk agjeron, ka kryer shtyllën e dytë islamit, shtyllën më të rëndësishme pas shahadetit. Namazi është në rregull i quhet inshallah. Ama normal, nëse njeriu është i sakt fizikisht, atëherë edhe me agjeru. Po namazi, e fali namazin, quhet namazi. Dhe unë të këshilloj të falesh, dhe nëse ke mundësi, patjetër edhe me agjeru.